Përshëndetje, sot kemi për të prezantuar këtë super apartament 2+1. Ejani, këtu jemi në korridorin shpërndarjes, kemi dy dollap të mëdhenj. Si që shikoni, janë dollap të rinj. Vazhdojmë, këtu është sallë e madhe ndenjës, pjesa e kuzhinës, si që shikoni, është investuar e re në detaj, është punuar me gips dhe pjesa e tavanit me LED. Vazhdojmë tek dhoma e gjumit çiftit. Dhe këtu është një mobilim i ri. Pjesa e tualetit me ndriçim natyral me dritare. Dhoma e gjumit të fëmijëve. Vazhdojmë në ballkon. Siç e shikoni, keni një super pamje. Vazhdojmë dhe tek pjesa që ishim dhe shparë, tek salla e ndenjës. Atëherë, ky apartament ka një sipërfaqe 116 metra katror, vjen për një super çmim 140.000 euro. Është kati i 8 me ashensor. Për gjithë ju që jeni të interesuar, na kontaktoni numrat tonë 068 34 84 420. Për këtë pronë dhe shumë prona të tjera mos harroni të klikoni në get.al. Faleminderit.